Edhe kemi rikthyer në studio miq të mirë Mëngjesi Kosovë. Kemi për të përuruar sot në studion e Mëngjesit ëndrrën e anës të Teuta Haxhimusa Çerkinit, është romani që kam në duar tani dhe autorën e kemi ftuar në studio. Mirë Mëngjesi, mirë se keni ardhur Teuta. Mirë se ju gjej. Përgzime për librin. Faleminderit. Do të flasim sot për këtë rrugtimin e le ta quajmë të çmendur të anës në për disa vite të jetës së saj. Kush është ana? Po Alketa Ana është jam unë, jeti, është Sicila kosovare. Dhe ëndra anës në fillim të asocion me një ëndër të bukur. Kjo është ajo thirrja intrigante, por në fakt ëndra anës është ankthi, është trauma e papërpunuar e popullit të Kosovës. Thotë ne pas luftës të gjithë kemi ecur për t'i zënë vitet e vjedhura, në fakt nuk kemi ecur, por kemi vrapuar brumshëm. Dhe asnjëherë nuk kemi pas kohë që të ndalemi, të kthejmë kokën pas dhe të shohim çfarë na ndodhi, ta bluajmë atë, ta trajtojmë. Shpeshherë për jetimet e dhimbshme ne i mbyllim, duke menduar se duke i mbyllur ne i zgjidhim. Por në fakt ata që ndrojnë aty sikur thasë të mbushur me gur, rëndojnë, peshojnë në, si themi ashtu, në psikikën dhe në shpirtin kolektiv të popullit të Kosovës. Shumë bukur, ngjarje trisht, një ngjarje vrash në duke të parë, por e trajtuar me lehtësi, me butësi nga dora një shkrimtare që e përcjell për disa vite këtë anën e pasluftës në ecjen e saj të vrollshme. Çfarë ndodha saj përpos kësaj ëndrës që e fshehën në një sirtar dhe më vonë më pas e zbulon rastësisht nga disa miq të huaj ndërkombëtar që i vinë për vizitë? Ana është një kosovare e suksesshme që me këmbgulësi ecë drejt realizimit të qëllimeve të saj për 20 vite me radhë, por ajo e ka mbyllur traumën e saj dhe ajo i vije në ëndër, në një ëndër të ankthshme. Dhe do të rastësisht miqtë e saj ndërkombëtar, kur vinë në një vizitë në shtëpinë e saj, e vrenë që ajo ka një muze. Dhe do të thotë muzeu është pasqyrim në fakt i traumës së saj. Kështu që mendimin e miqve duke rrëfyer, dhoma muze simbolizon, si themi ashtu, dhe një seancë psikoterapeutike, ndoshta edhe kolektive dhe individuale që na duhet ne gjithë shqiptarëve. Dhe përmes rrëfimit ajo arrin të vetëdijsohet dhe të bëj lidhmërinë do të përvojave që trajtohen në dhomën muzej, që rrëfehen me përjetimet e saja. Dhe kur njeri u arrin të vetëdijsohet, aty qëndron dhe shërimi pastaj. Kështu që unë mendoj që populli i Kosovës ka nevojë të përballet me të kaluarën pikë së pari për të shëruar. Dhe e dyta për të trasuar tek gjeneratat e brezat e ri të kaluarën, jo për të likështuar, po për të gjetur edhe vlerat e ikura, për të gjetur edhe forcën. Pikrisht ne tash përballemi me një rrezik shumë të madh. Ne mendojmë që armikun e kemi larguar, por armiku ynë është akoma më i sofistikuar në luftën e tij diplomatike, duke na vjedhur dhe përvetësuar gjithçka, na vodhën dhe lahutën, mbasi nesër do të na vjedhin edhe dhimbjen për jetimet. Dhe kjo është lufta më e madhe pastaj që kris mes të dyja vendeve, pikrisht, marja historisë dhe traditës. Pikrisht. Ajo që na ka mbajtur, e riteve që na ka mbajtur për breza e breza të tërë. Pikrisht, kështu që ndoshta nëse ne arrim ta shkruajmë, jo vetëm se ne do liromi nga ajo barë që e bartim me vite me vete, po i bëjmë një nder edhe gjeneratave të reja, sepse lëm një trashëgimi kulturore, letrare, shpirtërore në të shkruar. Kështu që mendoj që është përpjekja ime është ndoshta një zë shumë modest, po mendoj që është një pik ujë ndoshta në atë hendekun e oqeanit të nevojës së popullit ton për të folur, për të ngritur zërin, për të shkruar, për të artikuluar dhimbjen ton kolektive. Kjo e bukur ana e suksesshme që i ke paraqitur në disa dimensione në romanin ton. Çfarë mendimi ka për realitetin kohor në cilin ajo jeton, duke u përballur me pasojat e së kaluarës, me një ngjarje, me një histori të cilën e bart mbi supet popullit të saj. Ç'mendim ka për, le ta quajmë Kosovën ose vendin e saj të origjinës ku ajo ka qenë burim frymëzimi? Ana është luftarake, Ana është luftarake, ajo dhe në rrethonat e tanishme të
prezente në cilat gjindet, është luftarake, lufton në mënyrën e saj, për të qenë vetvetja, për të qenë profesionale, për ta dashur atë dheun, për të përquar ndjenjat e krenarisë dhe dashurisë, jo vetëm tek kolegët rrethim në cilën jeton, por edhe tek miqtë e saj ndërkombëtar. Shpeshherë ajo gjendet në rrethana konfliktuoze, si themi, për të balancuar, ndoshta edhe se shpeshherë edhe ndërkombëtarët na keq perceptojnë. Kështu që ajo duke punuar me ta, dëshiron që ata të krijojnë vërtet atë mendimin real për popullin e saj. Kam dëshirë të futem tek ai muzeu I Anës, edhe të shoh se çfarë kujtime ka aty. Çfarë në fakt u rrëfen Ana ndërkombëtarëve se ka ndodhur një e kaluar e hidhur e popullit, shumë të vrarë, të dhunuar, të masakruar, shtëpi të djegura të rënuara, një popull I vrarë shpirtërisht përpara së gjithash, por gjithmonë me optimizëm për të shikuar nga e ardhmja. Një popull I lashtë që kërkon një dritë në fundin e tunelit. Cila është kjo ana pastaj? Cila është kjo ana e rrëfimeve ndërkombëtare? Miqtë e saj ndërkombëtar kanë pas një vetëm një perceptim si përvarësor për anën. E ka njohur si një kolege të qeshur, profesionale, të harreshme. Po asnjëherë nuk kanë arritur ta njohin në thellësi atë icebergun ndoshta të përjetimeve të saj, që simbolizon edhe përjetimet e gjithë Kosovës, sepse ana përfaqëson secilin kosovar. Kështu që në muzeun e saj ata arrin për një javë radhazi ta kuptojnë tërë historinë e trisht të anës dhe të Kosovës, dhe mandej ta kuptojnë realisht dhe të çuditën se si kanë punuar me vite dhe nuk kanë arritur ta njohin, ndërsa vetëm një javë mjaftoi për ta njohur më tepër. Sepse do thotë kur ne I qasemi njerëzve vërtet për të kuptuar me anë të empatisë se çfarë ka një person mbrapa një fytyre të qeshur, atëherë edhe mund ta kuptojmë thellë personin apo një popull të tërë. Kështu që dhe ndërkombëtarë shpesh herë kanë pasur paragjykime, keq kuptime apo ndoshta edhe jo seriozitet për të na kuptuar realisht. Keq interpretime mbase në disa raste. Është vlerësuar nga kritika me atë se çfarë kam lexuar, sepse sot përurohet libri dhe më pas publiku I gjerë do të mund ta ketë në duar ta lexojë edhe më pas jap edhe opinionin, por nga ajo që kam lexuar është mirëpritur, edhe është thënë që është një roman që I ka munguar letërsisë shqipe në përgjithësi. Si e vlersoni? Alketa, mendoj që kjo është një përpjekje modeste, është vetëm një zë. Imagjino, nëna duhet për të paraqitur në realitet të traumën, të përjetimet e popullit Kosovës, të forcën, të vlerat e popullit Kosovës, na duhet të shkruajmë 2 milion faqe. Përpjekja ime është shumë modeste, po të shpresojmë që është një nismë, ndoshta që mund të inspiroj edhe krijues të ri potencial, që mos të friksojmë ta shiqojmë dhimbjen, sepse dhimbja nuk shiqohet për t'u likështuar, dhimbja kërkon forcë për t'u shikuar, ne duke shikuar të kaluarën, duke bluar të kaluarën, gjejmë edhe vlerat e ikura, që nga kanë ikur sot, gjejmë dhe forcën. Kështu që kjo është një përpjekje shumë modeste, po e cila për mua është një përmbushje shpirtërore të cilën e kam mbajtur me vite të tëra, por nuk e kam pasur ndoshta luksin që të merrem me pasionin e letërsisë. Kështu që mendoj që me një guri kam arritur ti gjuaj dy zogj, edhe pasionin për letërsinë, po gjithashtu edhe të jem një zë I popullit tim, I vuajtjes së popullit tim. Dhe kjo më gëzon mua në fakt sot, sepse kemi ndarë bashkë një moment të rikthimit të në letërsi, një ecje trevjeçare të anës, një përcjellje të personazhit kryesor të këtij rrëfimi, të një prej le ta quajmë njohësve të gjuhës angleze, do të them një profesioni krejtësisht tjetër, tash e disa vite punoni me burime njerëzore dhe jo që e keni profesion letërsin, por pasion po për gjithmonë duket, a? Shumë vite më përpara dhe arrini ta bëni realitet përmes këtij romani që do ta përuroni sot. Do më thoni kjo ana, sepse si ana juaj ose si që tham ana jemi të gjitha ne. Edhe si ana juaj ka plot me emra dhe mbiemra konkret, me certifikata të lindjes, me të cilat ne realisht do të ishte mirë ti publikonim sepse
keni mund ta shihni edhe publikimet e ditëve të fundit lidhur me viktimat e dhunës seksuale, po diskutohet gjithmonë për numrin e tyre, që fare nuk është me rëndësi sa është, me rëndësi viktima shpirtërore ose ngjarja shpirtërore që ato kanë përjetuar. Pra, ana është se cila nga ne dhe duhet ta kishim për secilën anë të Kosovës nga një rrëfim. Prandaj them që ne duhet të artikulojmë dhimbjen për jetimin ton, e para që të liromi nga jo barë, e dyta sepse I shërbejmë vendit ton, dokumentojmë do thotë botën ton shpirtërore, dokumentojmë historinë ton për brezat që vijnë, por gjithashtu edhe I kundërvijemi, siç thash më parë, një armiku të sofistikuar që është I gatshëm të na gllabërojë edhe dhimbjen. Për të luajtur rolin gjithherë të viktimës. Sa vjeç ishte Ana kur përfundoi lufta në Kosovë? Diku 22, 23 vjeç. Tash mund të jetë diku rreth 42, 43? Hm? Po. Një grua e pjekur, një femër e suksesshme me karrierën e vet dhe e cila mund të gjykojë pa ndikime, pa anime, po mund të gjykojë drejt në mënyrë serioze? Po, Ana është, siç thash më herët, është një ere e cila përjetoi para luftën, përjetoi luftën dhe pas luftën. Ashtu. Dhe do thotë të gjitha përjetimet e saj janë të shprehura në libër, sidomos në dhomën muze, që nga koha kur ajo ka ndjekur shkollat shtëpi, ashtu. Pastaj koha kur ka e demonstratave të studentëve, koha e luftës, koha e bombardimeve. Të gjitha ato çfarë kemi kaluar edhe ne. Të gjitha. Të gjitha janë të paraqitura në një libër 240 faqesh. Që promovohet sot në orën? Sot promovohet në orën 18 në vendlindjen time, në Fejrizaj, në teatrin Adriana Abdullahu, e cila ka qenë edhe mike e gjeneratës sime. Shumë mirë dhe do të ketë sigurisht të ftuar miq dashamir, lexues të rregullt, të cilët do të kenë mundësi, edhe mundësinë e mirë për të patur në duar dhe për ta lexuar ëndrën e Anës, që unë me zipres ta lexoj, pak kam shfletuar, por jo gjithçka. Janë disa opinione që dihet Demiri Frangu I ka dhënë për librin, Sulejman Dermaku gjithashtu, Besim Zymberi, të cilët kanë punuar për librin. Por unë të uroj shumë suksese, faleminderit shumë që ishe sot. Me dëshirë do ta zgjasim bisedën, por ja këta ishin minutat e para. Faleminderit, ditë mbarë edhe për ju. Shumë faleminderit dhe suksese tutje. Shumë faleminderit. Nishni lajmet orës 8:00, miq, rikthehemi në pjesën e dytë me të tjera zhvillime. Qëndroni aty.